Ju e dini se kush na e rregullon dhëmbët në Kosovë? Jo vetëm mua, por të gjithë gati 80% të stradës shqiptare. Dhe shqiptarëve të thjesht, të diasporës dhe të Kosovës, dhe gjitha ne trevave, është Fehim Haliti, doktor Fehim Haliti, mjeku i dhëmbëve në Kosovë, i cili ka një emër të madh tashmë. Edhe desha e kemi mbështetës të Fol Ship Show-t. Mirë, por desha me ditë se si po shkon puna tek Dentfix. A vazhdon puna? Po punon? Nuk po punon? Edhe si i ka punët? Doktor, përshëndetje. Përshëndetje. Si je i dashur? Mirë, si. Si po kalon? Mirë, si. Mirë, faleminderit. Ja, ke dal, ke pas ke dal te dyqani i ri im duket. Prej karantinës sa dole. Prej karantinës sa dole. Absolutisht, mos ke marak, avash, avash. Doktor, të përshëndes nga Fol Ship Show. Faleminderit shumë. Urojt jeni mirë, ti dhe familja juaj së pari. Gjithashtu dhe jo. Besoj, me duket pengova, a? Jeni në punë duke punu. Jo, absolut. Jo, valla vetëm jam në lokalin e ri, por me shqyqyt dhe mjeshtën se si po vajtë në punë. Atëherë, unë desha me ditë, a jeni mirë ju dhe familja së pari? Mirë, faleminderit, mirë, gjithë jemi. Gëzohem. Tani, çfarë ndodhë me Dentfix? Vazhdojnë puna, jeni mirë? Me Dentfixin është e mbyllëm, që tri janë, si klinik jemi të mbyllëm, për arsye se këti problemi që i kanë gjithë bota, jo vetëm ne në Kosovë. Kështu që është e mbyllur që tri janë, edhe nuk e dim se kur do të përfundoj. Me shpresë të përfundoj shpejt, dhe të jenë të gjithë mirë punëtorë, pacientat, të cilët na mungojnë shumë, nikosisht edhe dhe mungesën e së cilët, jo vetëm pacientave, mirë po dhe së cilët në punë, për shumë për arsye se është një periudhë gati një mujore, të cilët janë të mbyllur në karantinë. Nuk është e përshtatshme as për neve, as si biznes, mirë po më e rëndësishme është shëndeti. Më e rëndësishme është shëndeti se edhe puna edhe para. Shpresoj që të gjithë shqiptarët, jo vetëm në Kosovë, po në gjithë botën ku janë, të jenë mirë dhe mos të kenë telashe për këti problemi që është faqë me puna. Edhe ne shpresojmë dhe urojmë ashtu, doktori dashur. Tani jetë ambient, të pashë ishën dyqan duket, po ndronë ambientin e... Po, jam të ndryshu ambientin, është një lagjë në Dragodan, apo Arblia, si quen. Okay. është një lagjë të cilën jam të vonjë për klinika, mujtë them shumë liresht, do t'ju ftej edhe në hapit, të cilën do t'a baj një solimet me shpresë ka dhe ky virus dhe të qetësohet pak situata. Na do të vazhdojmë një kohë, dikon tash në momentin që të fillojmë punën, janë një muaj të vazhdojmë në lokacionin e vjetër. Edhe mas një muaj atë do ta bëjmë një hapje së lirë në lokacionin e ri, i cili është Dragodan. Kur Arbria. Kur është parashikuar doktor që të hapet kjo hapje së lirë? Unë komendu para se mendoj koronavirusi, ky problemi me virusin, komendu që të hapet dikon me 7 prill. Mirë po ke shkruar edhe nuk mujtë me hapë me 7 prill, po shpresoj që do të hapet shumë shpejt, në momenti që të filloj me punu, ekziston mundësia që 2-3 javë, masë të filloj me punu, jenë mjetët të cilat janë në të porositëna në Gjermani prej kompanive matë njoftëna, ato do të vinë edhe do të montohen që i vinë dikon një avdit. Bravo, dyqani madhë në duket e kujri ju? Po, është dikon një dyqan shumë i madhë edhe shumë nëksat. Bravo. Një po, betët e shijet. Doktor, nuk ke se si me pas një dyqan të vogël t'i vlazet ka dalë namin gjithë botën të ashmo. Falendje shumë. Unë i falendrej gjithë shqiptarët, kuda që janë. Pra, asy se janë do me të gjithë mirë dhe janë shumë mirë. Mos në pa juve që jetë një jashtë. Falinderit shumë, edhe neve mos alef zoti pa juve. Lima me madhe e thëmë shumë publike, për arsye se e di edhe barë gjithë spjeti për juve, që që me shumë përgjësit për të folje që... A mo falinderit doktor edhe për juve që ne regullu një dhomë të pak më lirë, sepse me regullu një dhomë në Zvicër, një lejsi me ndërtu një shpi në Kosovë. është shumë e vërtet, edhe pse materialet janë të njëta. Absolut. Zvicër si kur në Kosovë janë njëta, mi po ne dimi për shkaqe ekonomike, shteti është i ru për shkaqe problemeve dhe a mirë po materialet janë të njëta. Për mu martu e për me ndresh dhamë të një këndrojmë me kërkan në botë i dashur, doktor. Një pyti tjetër i dashur. Në qofë se një pacient tash i juaj, ose dikush ka një dhimbje të dhëmve, ose ka një problem me dhëmbalën e ka dhimbje të mërshme. Por asë urgjente. Por asë urgjente, fjala.
mos urgjente punojmë për arsye se është rregulluar edhe me leg. Që një pacient i yti... Të lutë maje telefonin si që kishe sepse dillit ka ranë në gjysën e ftyrës. Po. Për rast urgjente, jemi të obligun për se cilin me dalë dhe me kjo shërbimin. Bravo. Ashtu që duhet edhe në njërë matë mirë të moshme. Bravo. Bukur shumë, këtë isha me ditë. Dhe me qenë masa mbrojtëse të cilat janë specifikume, mirë po në atë kushtë do të më kry shërbimi urgjent të cilë me kemi. Bravo, bukur shumë. Doktor, pata të shirë me t'ingu adru me ditë pak për Dentfixin. Falendeje që je shoqëru si Full Ship Show. Shumë falendeje, vla, shpresej të gjithë shqiptarët jenë mirë. Përkallojmë që isha mas mire edhe mas shpejti këtë problem e koronavirus. Truit zoti i dashur. Ashtu si që shë kemi pat një jetë normale dhe fillojnë njerëzit për me punu dhe me jetu njërë matë mirë të mashme. Falendeje i dashur, shihemi së shpejti të hapja solemne. Gjithashtu. Shumë respekt. Respekt gjithat mirat. Gjithë shqiptarët.